Horoskopi për nesër e enjte 14 janar 2021. Dashi, duket sikur jeni plot tension këto ditë. Deri te enjten situata do të mbetet mjaft e paqëndrueshme. Këshilla është të mos nervozoheni. Demi, kjo javë ka të bëjë me një forcë së madhe që mund ta drejtoni drejt asaj që u bën më të lumtur. Përdorni këto ditë për të realizuar projektet për të cilat keni menduar për disa kohë. Binjakët, fillimi i kësaj jave është pak i trazuar, duhet thënë se në këto 48 orë ekziston një gjendje tensioni dhe shqetësimi. Kjo ju bën pak nervoz, por mos lejoni që të kushtëzojeni, për ndryshe rezultatet nuk do të vinë. Gaforia, nesër do të duhet të lirojeni nga ndonjë bar. Këto dy ditët e para të javës mund të jenë thelbësore për të nxjerrë disa guralec nga këpuca juaj. Luani, nesër do të duhet të keni në krah njerëz pozitiv. Ju nuk po kaloni një moment të lumtur, por duhet të rriqeni nga ngjarjet dhe ta bëni atë me fakte dhe njerëz që ju japin gëzim. Virgjëresha, java fillon me hënën në shenjën tuaj, sa më afër shkurtit, aq më të larta janë pritjet për ju dhe talentin tuaj. Peshorja, këto ditë përfaqësoj një lloj prove për të kuptuar nëse një marrëdhënie është e duhur, në veçanti për ata që kanë një histori të gjatë dashurie dhe do të jetë e rëndësishme të japin një shtysë të re dhe jetë të re. Akrepi, javë që lë pak për të dëshiruar, ka shumë polemika mbase shumë parsyje reale, mundohuni të mos ndikojeni nga rrethanat. Shigjetari, do të ndiheni pak sa të trazuar, shenja juaj ndonjëherë përfundon duke u nervozuar pa asnjë arsye të mirëfillt. Britsjapi, ju kryeni projektet në të cilat besoni. Kjo është një nga temat dominuese të periudhës. Përdorni ditët në vazhdim për të vënë në lojë idetë tuaja, veçanërisht ato në të cilat besoni. Ujor, ju jeni në një situatë lodhje së madhe fizike. Sigurisht që nuk ka yje më të pafavorshëm, por situata është ende mjaft e komplikuar, veçanërisht në marrëdhëniet njerëzore. Peshqit, deri të mërkurën, yjet shpallin një fitore këtë javë. Deri të mërkurën do të keni mundësinë për të marrë kënaqësi që në fakt i keni pritur për disa kohë.